أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ky është mësimi 44 nga kapitulli I edukimit në librin Sahihu at-Targhib wa at-Tarhib. Data e këtij mësimit është 6 Jumada al-Ula 1441. 1 janar 2020. Sot kalojmë një temë të re nga temat e kapitullit të edukimit. Tema për sot është at-targhibu fi as-samti illa an khairin wa at-tarhibu min kathrati al-kalam. At-targhibu fi as-samti illa an khairin. Në këtë temë, autori rëndit argumentet të cilat nxisin për heshtjen që shumicën në kohës njeriu duhet të hesht illa an khairin, përveç nëse bëhet fjalë të flasë khajr. Siç ka ardhur në hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Të flasi mirë, të thotë khajr ose të hesht. Wa at-tarhibu min kathrati al-kalam. Gjithashtu ka sjellur argumente të cilat tregojnë rrezikun dhe pasojën e keqe që ka të folur shumë. Kathratul kalam. Njeriu kur I shton fjalët, shton mundësinë e gabimit. Heshtja duhet të jetë më e madhe se sa të folurit. Përveç nëse bëhet fjalë për mirësi, për dhikr, për urdhrim, për të mirë dhe ndalim nga e keqja, atëherë flet. Sepse kështu në ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Falyaqul khayran", do të thotë khajr, aw liyasmut, ose të hesht. Kujt është drejtuar kjo udhëzim, kjo porosi? Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ai që ka besuar Allahun dhe ditën e gjykimit. Kjo do të thotë min haqiqati al-iman, nga vërteta, nga imani I vërtet në Allahun azza wa jall. Dhe në botën tjetër është se njeriu flet khajr ose hesht. Kjo është shenjë e imanit të njeriut në Allahu azza wa jall dhe në botën. Hadithi I parë në këtë temë është në numër 2850. Nga Ebi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Qala: "Qultu ya Rasulullah, ayyul muslimina afdalu?"
قال من سلم المسلمون من لسانه ويده رواه البخاري ومسلم والترمذي والنسائي. Ebu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu thonë se i ka pyetur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam cilët janë muslimanët më të mirë, ejul muslimina, cilin nga njerëzit nga muslimanët është më i miri. Qala man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, është ai musliman që muslimanët janë të sigurt nga gjuha dhe dora e tij. Hadithin e transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi, Tirmidhiu dhe Nasai. Ebu Musa al-Ash'ari është min al-Yaman, është nga Yemeni. Ka transmetime të shumta të hadithit. Kana min al-fuqaha, ka qenë nga fuqahat e sahabëve. Ka qenë min al-qudat, nga gjykatësit më të njohur në mesin e sahabëve. Ebu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu arda. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka pas me dëshirë ta dëgjonte leximin e Kuranit nga Ebu Musa al-Ash'ari. Madje e ka dëgjuar Ebu Musa radiyallahu ta'ala anhu duke lexuar Kur'an gjatë natës në namazin e natës. Derisa ka përfunduar. Dhe më pas i ka treguar Ebu Musës radiyallahu ta'ala anhu se e ka dëgjuar. Dhe Ebu Musa radiyallahu ta'ala anhu i ka thënë: "Law kuntu a'lamu annaka tasma'uni la habbartuhu laka tahbira." Po ta dija që ti po dëgjon leximin tim, do ta kisha lexuar më mirë me tajwid. Ta kisha përmirësuar më shumë leximin. Ebu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu është sahabiu që tregon atë historinë ku në një kopësht ishte së bashku me pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe dikush kërkoi leje për të hyrë. I tha pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Iftah lahu, i'dhan lahu wa bashirhu bil jannah." Hapja derën atij që është në derë dhe kërkon të hyjë dhe përgëzojë me xhennet. Hapi derën dhe ishte Ebu Bekri radiyallahu ta'ala anhu dhe përgëzojë me xhennet, më pas Omeri, më pas Uthmani radiyallahu ta'ala anhu. Kjo është një histori e cila ka ardhur me shumë transmetime, ka të shumë përfitime të rëndësishme dhe dobi të bukura. Ebu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu është transmetuesi i kësaj ngjarje dhe është personi që i hapte derën sahabëve që hynin tek pejgamberi alayhi salatu wasallam në këtë ngjarje. E ka pyetur pejgamberin alayhi salatu wasallam: "Ayyul muslimina afdal?" Cili nga muslimanët është më i mirë? Pa jo thjesht për të synuar të mirën, por për të synuar për të qenë më i mirë. Ebu Musa radiyallahu ta'ala anhu transmetuesi i këtij hadithit, shikoni se çfarë pyetje ka bërë pejgamberi alayhi salatu wasallam. Ishte i tillë për veten e tij dhe për të tjerët. Donte më të mirën dhe synonte për të tjerët njëkohësisht më të mirën. Në atë historinë që ishte me pejgamberin alayhi salatu wasalam në kopshtin e tij, fillimi i historisë thotë mora abdes, isha në shtëpi, mora abdes dhe dola në shtëpi. Dhe thash që sot do të qëndroj me Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gjithë ditën. Shkova në xhami, pyeti për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, tha nuk është në xhami, ka ikur në këtë drejtim. Pasova drejtimin e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe e gjeta në një nga kopshtet e Medinës. Dhe tregon detajet e historisë. Në
Disa transmetime të regon se vëllajnë e tij kishte lënë pas, duke marrë abdest që do të vinte më pas, do të dishte vëllajnë e tij Ebu Musa radiallahu ta'ala anhu. Kur ra dera, tash nëse donë Allahu për atë hajër, është ai në derë. Do të ishte vëllai i tij, hapi derën ishte Ebu Bekri. Kur ra përzyti dera, nëse donë Allahu për të hajër, është ai në derë. Do vëllai e vet, donte që të ishte vëllai i tij. Dhe kështu e proi edhe rastin e tretë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, fisin e Abu Musa al-Ash'ari radiallahu ta'ala anhu, e ka përmendur për të mirë. E ka lavdëruar pejgamberin alayhi salatu wassalam fisin e Ash'ariyunve. Dhe nga cilësitë e mira të këtij fisit, pejgamberi alayhi salatu wassalam ka bërë dua, rahimallahu al-Ash'ariyin, Allahu i mëshiroft. Njeriu i cili është i mëshiruar e ka të gjithë hajrin. Dhe nga cilësitë që ka treguar, për cilët pejgamberi alayhi salatu wassalam bëri dua për Ash'ariyunët, tregon idha qalla ta'amuhum aw zaduhum. Nëse i paksohesh ushqimi i tyre, bashkonin çfarë kishin dhe e ndanin në barazi. Ky ka pak, ky ka shumë, bashkonin rrezikun që kishin, që i kishte dhënë Allahu Azza wa Jall, e bashkonin dhe më pas e ndanin. Hum minni wa ana minhum. Ata janë prej meje dhe unë jam prej tyre. Sepse ky ishte morali i tyre. Rahimallahu al-Ash'ari. Kështu ishte morali i sahabëve. Ky është një fragment nga jeta e tyre e ndritur. Kjo është ajo që tregon Ebu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, shikoni synimin e tij. Don të di më të mirë, ejul muslimin afdal. Do të mirën për veten, do të mësoj më të mirën, të ndjekë më të mirën. Të njëjtën gjë që konte edhe për vllajën. In yuridillahu bi khairan. Nëse donë Allahu për të hajër, nëse ka caktuar Allahu të jetë ky nder, pa dëshironte që të ishte vllai i tij. Sepse do merrte nga lutjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një lutje e pejgamberit alaihi salatu wasalam do ndryshonte me lejen e Allahut subhanahu wa taala jetën. Por e morën ata të gjithë si fis, jo vetëm vllai i tij, por e morën të gjithë si fis për bujarin që kishin. Bujarin që kishin të gjithë si fis. Kjo nga gjëra që tregon është se vendi ku njeriu rritet, shoqëria, sigurisht që ka një ndikim të madh. Nuk është çudi që një fis i tëri të ketë këtë cilësi el-karam, bujaria. Jo, unë kam kaq, kjo që kam unë më mjafton për 10 vjet, se ta ndajmë atë tjetër. Bashkoni. Duhet bashkohen zemrat, duhet bashkohet edhe risku në momentet kur duhet bashkohet. Jo të jenë njerëzit vetjak të shohin çdo kush interesin e tij. Qultu ya Rasulullah ayyul muslimin afdal. Tash oj të kërë Allah, cilët nga muslimanët janë më të mirë? Qala man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Janë ata që muslimanët janë të qetë nga gjuha dhe dora. Nuk i dëmton me të folurën e tij, nuk i dëmton me dorën e tij. Është i sigurt se nuk e dëmton me gojë, duke e sharë, fënduar, fyrë, përgojuar, shpifur, dhe çdo gjë që mund ta shqetësoj tjetrin me gojën e tij apo me dorën. Ai që e ka këtë mirësi është nga më të mirët e muslimanëve. Hadithi tjetër në vazhdim është an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala
المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. رواه البخاري ومسلم. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, ose pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, muslimani një është ai që muslimanët janë të sigurt nga gjuha dhe dora e tij. Emigruesi i vërtet është ai që emigron nga ajo që Allahu azza wa jalla ka ndaluar. Emigruesi i vërtet, wal muhajiru man hajara, emigron bojkoton ma naha Allahu anhu, atë që Allahu azza wa jalla e ka ndaluar. Hadithet janë të qartë, lidhja tyre me temën. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithin e transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi. حديث 2852 عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟ قال: الصلاة على ميقاتها. قلت: ثم ماذا يا رسول الله؟ قال: أن يسلم الناس من لسانك. رواه الطبراني بإسناد صحيح، وصدره يعني بدايته صدره في الصحيحين. Këtë hadithe transmeton Imam Tabarani me sened të mirë, fillimi i tij është tek Sahih al-Bukhari dhe Sahih Muslim nga Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala, i cili thotë se pe kam pyetur pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe i kam thënë: o i dërguari i Allahut, ayul a'mali afdal, cilët janë veprat më të mira? Cilët janë veprat më të mira? Qala salatu ala miqatiha, namazi në kohën e saj. Të mos dalësh namazit të dalë nga koha. As-salatu ala miqatiha, në kohën e saj. Qultu thumma madha ya Rasulullah, po më pas o i dërguari i Allahut? Qala an yaslama an-nasu min lisanika, të rahat njerëzit nga gjuha jote, do mos i shqetësosh njerëzit në gojën tënde. حديث 2853 عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال: جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، علمني عملا يدخلني الجنة. قال: إن كنت أقصرت الخطبة لقد أعرضت المسألة، أعتق النسمة وفك الرقبة، فإن لم تطع ذلك فأطعم الجائع واسق الظمآن وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر، فإن لم تطع ذلك فكف لسانك إلا عن خير. مختصر. رواه أحمد وابن حبان في صحيحه والبيهقي، وتقدم بتمامه في العتق، في باب العتق. براء بن عازب رضي الله تعالى عنه جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. erdhi një Arabi tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe tha: o i dërguari i Allahut, më mëson një punë me të cilën të hyj në xhennet. Allimni amalan, mëson një punë me të cilën të hyj në xhennet. قال: إن كنت أقصرت الخطبة فلباك لقد أعرضت المسألة، والمسألة كركاسة التي قلت معها فلباك dhe kërkova shumë. Atëherë nëse don të arrish këtë që ti kërkon, a'tiqi nasama, liro njerëz nga robëria, sklavëria, që ka qenë në atë kohë. Sot si ajo sklavëri s'ka, ka sklavëri të modelit tjetër. Ose sot pakica njerëzve janë të lirë, shumica janë në sklavëri. Atëherë shumica ishin të lirë, një pakicë ishin në sklavëri, të një natyre tjetër, sklavëria. A'tiqin nasama, liroje robën nga sklavëria. Wa fukka raqaba, al-'itqu wa fakku raqaba janë gjëra të përafërta. Do thotë ar-raqaba është qafë, fukë liroje nga, do thotë
nga robëria. Ka një diferencë mes tyre në çështjet e lirimit, do thotë. Kjo mund të mbaj diferencën në lirimin nga skllavëria dhe shpëtimin nga ndëshkimi. Wallahu ta'ala. Si fjalë janë të përafërta, ka një diferencë në kuptim mes tyre. Fa in lam tutiq dhalika fa at'im al-ja'i'a. Nëse nuk ke mundësi ta bësh të, atëherë ushqeje të uriturit. Wasqi dhama'ana. Dhe jepi të pi atij i cili është i etur. Wa'mur bil ma'rufi, urdhë për të mirë. Wanha 'anil munkari, dhe ndalon nga e keqja. Fa in lam tutiq dhalika, nëse nuk ke mundësi ta bësh pra të urdhësh për të mirë, ndalosh nga keqja dhe të bësh të tjera të rënditura më parë, fa kufa lisanaka illa an khayr. Ndaloje gjuhën tënde përveç se nga e mira. Ndaloje nga të këqija, fol të mirën, mos fol të keqen. Hadithin e transmeton Imam Ahmedi dhe Ibn Hibani në Sahihun e tij dhe Bayhaqi. Hadithi ka ardhur plot në temën e Itqut. Hadithi 2854. An Uqbah ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu qala: قلت يا رسول الله ما النجاة؟ قال أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابكي على خطيئتك. حديث ندرسه أبو داود الترمذي وابن أبي الدنيا والبيهقي في كتاب الزهد. حديث سجل سيزور شيخ الألباني الصحيح لغيره. عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال: tash oj dërguar Allahut, cili është shpëtimi? Men najat. Sa hadithe kanë kaluar me këtë temë, shpëtimi, si shpëtojnë nga zjarri, si shkojnë në xhennet. Dulleni ala amalin natashabbathu bihi, më tregon një punë që të kapën fort për të, që të jetë punë kyçe, është shkak për sigurinë e istiqamës, sigurinë dhe vazhdimsinë në istiqamë. Tema që njerëzit e shqetësohen, besimtarët e sinqertë shqetësohen. Nuk zgjidhet shqetësimi i njeriu kam frikë nga devijimi dhe nuk shton punët e mira. Ka frikë nga kjo, ka shumë njerëz që kanë smundje shpirtërore të lidhura me ankthim, fobin, por nuk ndryshon në jetën e tyre diçka. Thjesht ekziston fobia. Njeriu i cili ka frikë nga fundi i keq, shton punët e mira sot, që të ketë fundin e mirë. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Njeriu nuk e din se kur do vdesi dhe si do vdesi. Sot njeriu në ditën e tij që Allahu Azza wa Jall i ka dhënë rizq të jetojë, jeton në istiqame. Po qëndrojë në istiqame dhe nuk i shkel ligjit Allahu subhanahu wa taala, nuk i kalon kufi, ai dhe nesër është në istiqame. Nëse dhe nesër qëndron kështu, ai dhe pas nesër është në istiqame. Dhe një javë, dhe një vit, dhe 10 vjet. Po të jetë në këtë rrugë, vazhdon të jetë i sigurt dhe kështu e din se si është fundi i tij. Kështu do thotë ai është i sigurt që fundi dhe jetë në hajër nëse qëndron në hajër. Të kesh frikë nga fundi, ka frikë njerëzit se mos dalin nga besimi, po ke frikë mos dalin nga besimi, çfarë bën? Duhet të shtosh adhurimet, të ruhesh nga mëkatet, mos të shkelësh kufit e Allahut Azza wa Jall. Mëkatet e gryen, e hajnë besimin, derisa të çojnë mëkat pas mëkatit, sa dhe mundet njeriu të bijë më pas në mëkatet shkatërruese që eliminojnë besimin e tij, flasin mëkatet mukaffira, që quhen pra vepra kufri.
Këto ati të qënë, njëra pas tjetës. Por desa kujdeset për besimin e ti, dhe pason të keqen më të mirë që ta fshi atë, që të fshi atë edhe të fshi gjurmët e saj, ka siguri njeriu për istiqamën. Kështu ruhet njeriu nga frika se si do vdes, si do jetë fundi. Krahas lutjeve që i bën Allahu subhanahu wa taala, që o ti që të ndryshon zemrën, boje zemrën time të qëndrueshme në fenë tënde. Mën në gjatu, cili është shpëtimi, si shpëtohet, e ka pyetur Uqba ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Qala amsik alayka lisanaka. Ruaj gjuhën tënde. Amsik. Është diçka që duhet kapur. Se po e le të lirë, po nuk e lidhe, është e frikshme. Shkel. Kalon saqet kufit. Amsik alayka lisanaka wal yas'aka baytuka. Të mjaftoj shtëpia jote. Kjo do të thotë që mos të fusesh hundët në punët e tjetrit pa të drejtë. Kjo nuk do të thotë që merru vetëm në shtëpinë tënde mos ndihmo të tjerët. Kjo do të thotë mos hyj në atë që s'të takon të hysh atë. Të mjafton të shtëpia jote. Wabki ala khati'atika. Dhe qaj për mëkatin tënd. Ka njerëz që kur pyesin për të tjerët. I shikon disa njerëz shumica e pyetjeve është për të tjerët. Si bë një rast i cili filani në kam shoku tjetër, të pyesi ti tash e ke gabim ti. Sepse kështu është mesela. Nuk ka të keq të pyesesh për të tjerët. Por të bën habi pse ka njerëz që pyesin vetëm për të tjerët. Interesohen për të tjerët. Wabki ala khati'atika. Qaj për mëkatin tënd. Qaj për mëkatin tënd. Të mjafton ty shtëpia jote. Le të mjaftoj ty shtëpia jote dhe qaj ti për mëkatin tënd. Hadithin e transmeton Abu Daudi, Tirmidhiu dhe Ibn Abi Dunya në librin Uzda, o fi Samt, Bayhaqiu në kapitullin në temën në librin e Zuhdit. Hadithi 2855. عن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طوبى لمن ملك لسانه. طوبى ايش كلمة تقال للمدح. طوبى fjalë që thuhet për të treguar vlerë, vlerësim, lavdërim. Tuba, lum, për atë. Tuba liman malaka lisanahu. Lum për atë që zotron gjuhën e tij. Wa wasi'ahu baytuhu. Dhe e zën atë shtëpia e tij. Wa baka ala khati'atihi, dhe qan për mëkatin e tij. Hadithi është hasan li ghayrihi, kështu ka cilësuar Sheikh al-Albani rahimahullah, e transmeton Imam Tabarani fi al-Awsat wa al-Saghir. وحسن إسناده. ده كان سنسور سنادنا دي حسن تمير. حديث الدنيا تتسين البزر الدجاج. عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. رواه البخاري والترمذي. Sahl ibn Sa'd radhiyallahu ta'ala anhu thotë se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Men yadman li", ai që më siguron mua, ai I cili ruan ma baina lahyehi, ato që ka mesin e nofullave të tij, për gjuhën, wa baina rijlaihi, çka në mes këmbëve të tij, për auretin e tij, nderin e tij, adman lahu janna, I garantoj atij xhenetin. Sigurisht që kjo është për besimtarin që ka besuar Allahun dhe ditën e gjykimit. Fushën e mëkateve, nëse njeriu zotron gjuhën e tij dhe ruan derin e tij, garantuar dhe ka mbyllur
dyert më të rrezikshme që shkaktojnë gjallërinë në zemrën e njeriu. Njerëzit që dalin nga besimi, pasi hyn, dobëzohen për shkak të mëkateve, nuk janë të vëmendshëm në gjurmët që lënë mëkatet në jetën e tyre, nuk e pasojnë të keqen me të mirë që ta fshin atë dhe të fshin gjurmët e saj që pastrohet në vetën e tij dhe të zbukurohet, të pastrohet dhe të zbukurohet duke kërkuar falje dhe mëshirë. Me falje pastrohesh, me mëshirë zbukurohesh, gjithashtu mes tyre ka të përbashkët. Pastrohesh nga mëkatet, dhe mëshira është zbukurim për njeriu, për imanin e tij. Ai që ruan këto dy element, rreziku, janë dyre të rrezikshme, për secilën nga këto ka shkaqe të cilat ndihmojnë fuqishëm ruajtjen e njeriu mos të shkelë dhe mos të devijojnë në këto dy çështje. Martesa, dituria, njeriu sa më i ditur të jetë, aq më pak. Kështu është origjina. Kështu ndodh në shumicën e radhë. Flet më pak, të flet më mirë, të flet më saktë. Të shtuarit në dituri dhe devotshmëri është shkak i fuqishëm që njeriu të komandojë gojën e tij. Sigurisht që kjo dhe shkaqe të tjera ruajnë këtë dhe nderin. Dhe krahas kësaj është dhe martesa. Për të mbyllur këto dy rreziku, që njeriu të ruajë imanin e tij. Hadithi 2857 nga Ebi Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men waqahu Allah sharra ma bayna lahyayhi wa sharra ma bayna rijlayhi dakhala al-janna." Hadithin e transmeton Imam Tirmidhiu dhe e ka cilësuar hadithin hasan. Gjithashtu e transmeton këtë hadith dhe Ibn Hibbani në Sahihun e tij. Ebu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ato që Allahu azza wa jalla ruan nga sheri i gjuhës së tij dhe nga sheri i çka ka në mes të këmbëve të tij, pra auretin e tij, hyn në xhenet." Po njeriu që flet pak, është i ndershëm në xhenet. Kujdeset me të folën e tij, dhe është i ndershëm, hyn në xhenet. Kjo është sigurisht mbi bazën e besimit. Nëse gjeni një person i cili nuk beson Allahun në ditën e gjykimit, se s'ke të drejtë të marrësh këtë si argument, se ky është i ndershëm dhe kujdeset me të folën, ta zbatosh këtë hadith. Kjo është mbi bazën e imanit. Se ku do hyjë ai që s'e beson xhenetin? Se këtu do të vonë dakhala al-janna, hyn në xhenet. Ai që se beson Allah dhe ditën e gjykimit, ku do hyjë nëse i ka këtë dyre? Sa i nuk e beson. Kështu që kujdesuni se ka njerëz që kanë dëshirë, sidomos në këto kohë që jetojmë, ndoshta edhe të tjera që vinë më pas, kanë dëshirë të bëjnë lajka, afrimitet. U zbresin disa hadithe dhe ajete, njerëz që nuk janë minel mu'minin e sasën, në gjithë janë muslimanë. Thjesht për të afruar me to, si të shohim afrimin e njerëzve në këto festat e jo besimtarë. Festojnë muslimanë në vende islame, sa që të krishterët
habitën. Madje po lexoja edhe fjalë të krerëve të krishterizmit, thotë ky festim i vitit të ri është min el jahiliye, është nga ignoranca, s'ka lidhje me fe. Nëse ata që festojnë ditë tjetër, festojnë thotë lindjen e shpëtuesit. Kështu do të përkthehet dhe fjala Christmas. Fjala Al-Mukhallis. Al-Mukhallis është ai që të shpëton. Festojnë lindjen e shpëtuesit. Përveç përzierjeve të tjera që kanë bërë, shumë njerëz nuk i kuptojnë se çfarë bëjnë. Dhe gjurmët që lënë fjalët dhe veprat e tyre, dhe se ku shkojnë, duhet me që dim të mësojmë ata që nuk dinë, me ta, billeti hi ahsan, me formën më të mirë. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Nëse i thret më të mirë, فإذا الذي بينك وبينه do të shohësh atë që mes teje dhe ati ka adawa, ka armisi, kthehet waliun hamim, kthehet i dashur, mik. Me shakun e çfarë? Me ihsan, me pamësi. Por nuk është pamësia që ti të zbresësh argumentet fetare, të cilat janë për mu'minunët, besimtarët, i zbresësh tek jo besimtarët, mulaqafat ndehum që ti marrësh ato më të mira apo për të kaluar situacion. Se kjo është çështje i'tiqadie, çështje besimi. Nuk pranon të lejnë ta. Men waqa'a Allahu sharra ma bayna lahihi wa sharra ma bayna rijlihi, atë që Allahu azza wa jalla ka ruajtur nga sherri i gjuhës së tij dhe sherri i auretit të tij, nuk e shpërdoron mirësinë e të folurit dhe nuk e shpërdoron nderin e tij hyn në xhenet. Përveç kësaj, në këto dy tema kanë lidhje tema të tjera. Njerëzit çështjen e nderit, shpërdorimin e epshit e kanë në pasuri dhe shpërdorimin e asaj që ka ardhur të hadith ma bejnë rijlejhi, çka mes këmbëve të tij. Shumica e problemeve njerëzve rrotullohen rreth kësaj çështje. Nëse njeriu vendos element sigurie të ardhur në hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, në shariatin e Allahut subhanahu wa taala, atëherë garanton istiqama. Është i qetë, është i sigur, sepse Allah subhanahu wa taala thotë në Kur'anin e Kerim, ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Nuk ta kemi zbritur në ty Kur'anin që ti të mirohesh. Do të thotë që përderisa Kur'ani është në mesin tonë, ne besojmë atë, e lexojmë, punojmë me të, atëherë ne jemi fi saada. E kundërta e shikaos është es-saada. Njeriu i cili lexon Kur'anin, punon me të, është fi saada, është në lumturi. Dhe ka qëndrueshmëri në fe, përderisa zbaton elementet e sigurisë. Sigurisht që është rreziku yusbihu rajulun mu'minan o yumsi kafiran. Në mëngjes është besimtar, në mbrëmje jo besimtar. Por kjo është për ato që ne shohim. Se nuk shohim mbrenësinë e njerëzve, çka në zemrat e tyre, apo çka në halawatet e tyre, në vetmitë e tyre, ne nuk shohim çfarë janë ata njerëz në vetmitë e tyre, mes tyre dhe Allahut, po çka janë ata njerëz në mbretësinë e tyre. Ne shohim mëngjesin në mbrëmje, shohim në mëngjes besimtar, në mbrëmje jo besimtar. Yabi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya. E shet fenë e tij me një kashë të tij. Ky është fundi si ka arritur ky njeri këtu, se ka shpërdoruar sigurinë. Elementet e sigurisë. Që janë këto mëkatet të cilat shkelen, hajnë dhe rënojnë besimin,
sa që humbet interesi, humbet dashuria, humbet frika, dhe zën vendin e tyre boshtërë. Dhe humbet njeriu qëndrueshmërinë e tij në fenë Allah subhanahu wa taala. Ndërsa ne shohim mëngjesin apo mbrëmjen. Finale. Si arriti njeriu te kjo final? Është ajo brendësia e tij, është ajo privatësia e tij, khalawatet e tij, vetëmimet dhe vetminë e tij mes tij dhe Allah subhanahu wa taala. Sepse Allah azza wa jalla nuk I bën asnjë padrejti. Nëse ti afrohesh ti vëllai, Allah subhanahu wa taala afrohet drejt një krah. Nëse ti vjen duke ecur vjen Allah azza wa jalla drejt te duke nxitur. Këto janë argumentet të qarta se ti bën një përpjekje shpërblesh me më shumë se sa ajo. Në çdo aspekt. Bën një të mirë shpërblesh në 700 herë më shumë se ajo e mirë, dhe vetëm kaq I ka adhafin këthira. Në shumë. Bën një të keqe, mithla, një të keqe si ajo. Sepse Allah don që të shpëtojë njerëzit. Kështu që ai që nuk e don shpëtimin, se don se e ka zgjedhur me dëshirën e tij, është I paimponuar. Është I paimponuar. Në konsciencë të plot, shkel elementet e sigurisë dhe arrin në fundin e hidhur. Nëse ruajmë, kur shohim një hadith që ka përmbledhur dy çështje. Këto janë dy çështje në bazën e tyre, por ngërdhejnë me qindra çështje të tjera ai që ruan nderi. Ala sabili mithal, formë shembull. Allahu në Kur'anin e Kerim, "Wala taqrabu zina." Mos ju afroni immoralitetit. Që mos t'i afrohesh immoralitetit, s'duhet ta lëshosh shikimin. Është këtu shikimi. Këtu drejt për drejti, nuk e lexoj. Duhet që ti mos ta lëshosh shikimin. Që të ruash këtë gjë, s'duhet të veçohesh me gjinin e kundër, që nuk e ketë lejuar veçimin me të. Ma khala rajulun wa imra'a illa wa kana ash-shaytanu thalithahuma. Se veçohet një burrë dhe një grup, shejtani si tretë. E të tjera, sa e sa ahkam, ligje, dispozita, ngërten të kjo temë, të kjo derë. Nëse e ruan të, ke ruajtur shumë të tjera. Ashtu është në temën e gjuhës. Nëse e ruan të, ke ruajtur shumë tema të tjera. Dhe hasenatët të rejshin hasenat. Të sejiatët të qojnë në sejat të tjera. Me të mirët, shpërblesh me të mirët. Në 700 herë, wa ila adhafin këthira, që do tot dhe më shumë. Që do tot nuk ka limit se sa shpërblehet një mirë. Mundet për një të mirë të hysh në xhennet. Xhennet e khuld. Vetëm për një të mirë. Ai që largoi një therr nga rruga. Allahu azza wa jalla shpërbleu në xhennet, se ta mos t'i shqetësoj kjo musliman. Shpërbleu Allahu në xhennet. Një. Themi që kjo është 700 të mira, se maksimum jo, nuk është për maksimum. Ila adhafin këthira. E që I ka në vëmendin e tij këto raporte ekonomike të besimit, lenë Allahu azza wa jalla është në siguri. Ulaike lahumul amn. Pra ata është siguria. La khaufun alayhim. S'ka frikë për të ardhmë. Se më hohet frika për të ardhmë. La khaufun alayhim. Për të ardhmë. Wala hum yahzanun. E as nuk pikëllon për të shkuar. Ti ketë ngellë diçka pishman për të shkuar dhe të mërzitët. Sikur, ta kisha bërë. La yahzanun. La khaufun alayhim, për të ardhmen, s'ka frikë, dhe për të shkuar nuk pikëllon. Hadithi tjetër 2858 është hadith mawquf
nga Abdullah ibn Mas'udi. Kemi thënë hadith mawquf për shkak të sahabiut. Abdullah ibn Mas'udi thotë: "Walladhi la ilaha ghayruhu ma 'ala dhahri al-ardi shay'un ahwaju ila tuli sajnin min lisanin." Pasha të që nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Tij subhanahu wa ta'ala, s'ka gjë mbi sipërfaqen e kësaj toke që është më e nevojshme, që meriton më shumëti të burgoset se sa gjuha. E transmeton Imam Tabarani mawquf në Sened të Mirë. Këto është e fundi mësimit për sot. Jazakumullahu khairan. Subhanallahu wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.